Përshëndetje miq të Aleksandër TV. Sot kemi një video të re ku do të mësojmë pjesët e trupit. Trupi në anglisht quhet body. Body. Unë këtu kam përgatitur një figurë ku ju mundeni të më ndiqni dhe të shikoni fjalët një nga një. Dhe le të fillojmë me fjalën e parë ku kemi head. Head, që do të thotë koka. Eyebrow. Eyebrow, që do të thotë vetull. Eye. Eye, që do të thotë sy. Nose. Nose, që do të thotë hundë. Mouth. Mouth, që do të thotë gojë. Chin. Chin, që do të thotë mjekër. Chest. Chest, që do të thotë gjoks. Stomach. Stomach, që do të thotë stomak. Leg. Leg, që do të thotë këmbë. Knee. Knee, që do të thotë gjuhë. Foot. Foot, që do të thotë këmbë, por i referohet pjesës së poshtme të këmbës. Ndërkohë, fjala leg merr kuptimin e gjithë këmbës. Toe. Toe, që do të thotë gisht këmbë. Ndërkohë, për gishtat e dorës kemi një fjalë tjetër që do ta shkojmë pak më vonë. Vazhdojmë me fjalën e radhës ku kemi forehead. Forehead, që do të thotë balli. Kemi më poshtë fjalën ear. Ear, që do të thotë vesh. Vazhdojmë me fjalën cheek. Cheek, që do të thotë faqe. Teeth. Teeth, që do të thotë dhëmbë. Tongue. Tongue, që do të thotë gjuha. Lip. Lip, që do të thotë buza. Neck. Neck, që do të thotë qafa. Shoulder. Shoulder, që do të thotë sup. Back. Back, që do të thotë kuriz. Waist. Waist, që do të thotë bel. Hip. Hip, që do të thotë dhithe. Thigh. Thigh, që do të thotë kofshë. Ankle. Ankle, që do të thotë kyçi i këmbës. Hair. Hair, që do të thotë flokë. Arm. Arm, që do të thotë krahu. Elbow. Elbow, që do të thotë bryl. Hand. Hand, që do të thotë dorë. Finger. Finger, që do të thotë gisht dore. Buttocks. Buttocks, që do të thotë dhithe. Dhe së fundmi, heel. Heel, që do të thotë thembër. Le t'i përsërisim dhe një shpejt e shpejt. Head. Head, koka. Eyebrow. Eyebrow, vetull. Eye. Eye, sy. Nose. Nose, hunda. Mouth. Mouth, goja. Chin. Chin, mjekër. Chest. Chest, gjoks. Stomach. Stomach, stomak. Leg. Leg, këmbë. Knee. Knee, gjuhë. Foot. Foot, këmbë. Toe. Toe, gisht këmbë. Forehead. Forehead, balli. Ear. Ear, veshi. Cheek. Cheek, faqe. Teeth. Teeth, dhëmbë. Tongue. Tongue, gjuhë. Lip.
lip, buzë, neck, neck, qafë, shoulder, shoulder, sup, back, back, kuris, waist, waist, bel, hip, hip, vithe, thigh, thigh, kofshë, ankle, ankle, kyçi i këmbës, hair, hair, flokë, arm, arm, krahu, elbow, elbow, bryli, hand, hand, dora, finger, finger, gisht i dorës, buttocks, buttocks, vithe, heel, heel, thember. Dhe me kaq e mbyllim videon për sot. Shpresoj të keni mësuar diçka të re dhe si gjithmonë, nëse ju ka pëlqyer videoja, mund të bëni një like ose subscribe që të ndiqni dhe videot e reja. Ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë miru takofshim. Bye bye. See you next time.